Kryetari i Partisë Lirie Drejtësi në Serbi, Dragan Dilash, i ka dërguar një letër të hapur presidentes së Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, ku ai e pyet nëse ajo ndihet rehat teksa këndoi dhe thuri lavde për qeverinë në një vend si Serbia, që siç tha ai është kampione europiane në korrupsion dhe krim. Dilas u shpreh se duket që zonja von der Leyen e ka haruar rezolutën e Parlamentit Evropian për vjedhjen e zgjedhjeve në Serbi, zbatimin e së cilës e ka penguar me kolegët e saj nga Parlamenti Evropian. Por kryetari i Partisë Liri dhe Drejtësi në Serbi Dragan Dilas shtoi gjithashtu se në Serbinë Demokratike do vucis vetëm qytetarët dhe opozita luftojnë realisht për vlerat, normat e kriteret europiane, shpesh duke rrezikuar dhe sigurinë e tyre. Me sa duket, asnjë nga faktet nuk është i rëndësishëm për ju. Nga të gjitha këto, litiumi është më i rëndësishmi. Ne e duam Serbinë në Europë, për lirinë e së cilës kemi bërë sakrifica të mëdha, jo për shkakun tuaj dhe burokratëve europian, por për një jetë më të mirë për qytetarët tanë. Këtë do të arrim, por pa dyshim jo me ju, as me qeverinë e korruptuar të lidhur me krimin e organizuar, e cila po e shet Serbinë të ofertuesit më të lartë. Lirinë do të fitojmë vetë dhe nuk do t'i detyrohemi askujt, ka thënë në një letër të hapur Dragan Dilash.